Replika mes RAMA-s dhe BASHA-s për negociatat. Kryeministri deklaron se vendimi është çështje e brendshme e Bashkimit Europian, ndërsa kryedemokrati thotë se asnjë nga kushtet e Bundestagut nuk reflekton problemet brendshme të Europës. Ministri Gjerman për Europën, Mikhael Roth, thotë se Bundestagu s'ka vënë kushte për Shqipërinë, pasi kushtet i vendos Komisioni Europian, ndërsa kryeministri holandez Mark Rute shprehet i shqetësuar për reformat për Tiranën dhe Shkupin. Saimir Tahiri ankimon vendimin e gjykatës së shkallës së parë për krimet e rënda që e dënoi atë me 3 vjet shërbim prove. Ish ministri brendshëm kërkon pafajësinë, teksa vendimi pritet të apelohet edhe nga prokuroria që kërkon dënim më të rënd. Prokuroria e Kosovës nis setime për presionin ndaj zgjedhësve. Në javën e fundit fushatës, autoritetet po shqyrtojnë me 10 ankesa për shkelje, ndërsa administrata zgjedhore ka gjobitur partitë e mëdha për shkelje të ligjit elektoral. Parlamenti britanik shqyrton në planin e ri të kryeministrit Boris Johnson për Brexit. Ai parashikon vendosin e kontrolleve të lehta në pikat kufitare me Irlandën dhe jo lëvizje të lirë, siç thuhet në planin e paraardhëses së tij, Theresa May. Trajneri kombëtaris së të rinjve lëshon kritika të ashpra ndaj lojtarëve të tij. Alban Bushi thotë se futbollistëve të ekipit U21 mungon motivimi dhe nuk e kanë në gjak grintën që i duhet një ekip i vogël si Shqipëria. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30 minuta. Do të njihemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Kryeministri RAMA deklaroi sot se në procesin e negociatave Shqipëria është më gati se çka qenë çdo vend tjetër në kohën që ka hapur procesin, por sipas tij vendimi është çështje e brendshme e vendeve të Bashkimit Europian. Kreu qeverisë ka ftuar sërish opozitën të bashkëpunojë për reformën zgjedhore, por sipas rekomandimeve të OSBE-dirit. Në pritje të vendimit që vendet e Këshillit Evropian do të marrin për hapjen e negociatave, kryeministri RAMA është i bindur se Shqipëria e meriton nisjen e këtij rrugtimi dhe këtë sipas tij ka shprehur qartë Komisioni Europian. Por vendimarrja është në dorën e çdo shteti antar, që sipas RAMës ndikohen thjesht dhe vetëm nga politikat e tyre të brendshme. Kushtet Gjermania i ka vënë për politikën e vet të brendshme. Nëse shkon për një krushi dhe të thonë kemi këto 3 kushte, ti shkon me 3 kushte plotësuara e thonë na falë se kemi dhe janë 9 tjera. Çfarë do thotë? Ata me cilët do ti të bësh krushi nuk janë gati. Bashkimi Europian sot ka një debat brendshëm të imponuar nga dinamikat brendshme, që nga më ekzigjente Holanda se sa po themi Finlanda. Pse ministri i jashtëm finlandez dje thotë hapje negociatash pa kushte? Si për të argumentuar këtë qëndrim, RAMA sjell në parlament e curinë e çdo vendi aspirant drejt këtij procesi dhe standardet e dyfishta që sipas tij përdoren nga vendet anëtare të Bashkimit Europian. Maqedonia e Veriut duhet i kishte hapur shumë vite më parë. Bashkimi Europian i thot Kosovës, duhet bësh delimitimin e kufirit me Malezi. Mbasi Kosova e bën, Bashkimi Europian nuk i liberalizon vizat. Çështja korrupsioni dhe krimi organizuar në Kosovë. Kush i ha këto? I hani ju. E dini ju që Bali të zi ka një vit që i kanë blokuar hapjen e kapitujve, dini ju këto? Edhe pse thotë se nuk do donte të fajsonte qëndrimin radikal të opozitës vendase, si një nga faktorët që vendet skeptike e përdorin si argument për mos votuar pro çeljes së negociatave, RAMA e nënvizon ndikimin që ka patur strategjia e saj në këtë proces. Dhe çfarë ngarkese dhe çfarë pengesa që krijoi ai operacion Shqipërisë dhe çfarë ushqimi ju dha për ditë atyre që jo nuk duan Shqipërinë, por nuk duan zgjerimin. Një nga arsyet që RAMA thotë se bindën kancelaren Merkel të vendos veton që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të mos ndahen në këtë proces, janë arritjet e vettingut. E këtu sjell dhe raste konkrete të prokurorëve që sipas tij nuk mund t'i shpëtojnë këtij filtri, si dhe përballjes me drejtësinë. Një prokuror në Durrës, i cili punon për organizatat kriminale dhe ju bën shantazh në punë të shtetit. Arrestohen, thotë. Nuk arreston kryeministri, arreston drejtësia. Opozitës brenda parlamentit dhe asaj jashtë saj, gjithsesi bën të qartë se reforma zgjedhore që është vendosur si kusht dhe nga Bundestagu do të bëhet sipas rekomandimeve të OSBE-dirit,
Opozitës jashtë i thotë se do të bëhet edhe pa të. Unë nuk kam parë, ti thotë si këmësor që rike i afikut, një makine, hap krau, ta kemi dhënë planin, zbatoje. Me çfarë dekreti hynor e ke marrë ti drejtën që të çosh mua planin, kushtetje, kë përfaqëson. Ata që përfaqësoni kanë lënë rrugë bashkë me vete. Në seancë, parlamenti votoi dhe një rezolut ku i kërkohet Bashkimit Europian mbështetje për fillimin e bisedimeve për antarësimin. Por, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar me njerë pas fjalimit të kryeministrit Rama, duke thënë se përgjegjësi i vetëm që Shqipërisë ju vendosën të tjere kushte për hapjen e negociatave është kreu i qeverisë. Ndryshe nga Rama, Basha thotë se negociatat nuk kanë të bëjnë me problemet e brendshme të vendeve të Bashkimit Europian, por me ato të qeverisë shqiptare. Përgjegjës për moshapjen e negociatave me Bashkimin Europian, Lulzim Basha thotë se nuk janë vendet e Unionit, por kryeministri Rama, duke paralajmëruar mbylljen e dyrëve për herë të katërt për Shqipërinë. Nëse do të ishte e vërtet mashtrimi se këto vende janë kundër zgjerimit, pse atëherë i thon po Maqedonisë dhe jo Shqipërisë? Arsyeja është fare e thjeshtë, sepse Edi Rama ka dështuar në secilën prej fushave ku Shqipërisë i është kërkuar progres dhe tani don të ikë përgjegjësisë. Cili nga nënt kushtet reflekton probleme imagjinare të politikës brendshme gjermane? Cili nga dy kushtet e reja, arrestimi dhe procedimi penal i personave të kapur duke vjedhur votat e shqiptarëve, apo shprehja e gjykatës kushtetuese akoma jo funksionale për legjitimitetin e farsës së 30 qershorit është përgjegjësi e forcave politike gjermane? Për daljen nga kriza i kujtoi 9 kushtet e Bundestagut gjerman, mbi bazën e të cilave tha se opozita ka hartuar edhe propozimin e saj për reformën zgjedhore. Kemi propozuar një plan të qartë i cili hap rrugë ndryshimeve, reformës së thellë politike dhe zgjedhore në vend, i hap rrugë po kështu plotësimit të 9 kushteve të Bundestagut, hapjes negociatave për Shqipërinë dhe në fund të krizës politike. Plani është mbi tavolinë, ta marrë, ta zbatoj ose ta hap krahun. Kryeministri e paralajmëroi nga kuvendi se do ta miratojë me opozitën parlamentare reformën zgjedhore, duke refuzuar propozimin e tij, por Lulzim Basha i kujtoi sërish kushtet e Bundestagut. Si do ta bëj ai reformën zgjedhore pa opozitën? E ken kushtet e Bundestagut. Kë do e bëj? Me Tom Doshin do e bëj? Me Van Gjushdakon? Me Avdylajt? Me Ömer Lalën? Me Jurges Çurben? Me kë do e bëj reformën zgjedhore? Për kë bëhet reforma zgjedhore? Që kriminalet vazhdojnë të jenë në parlament, e të vazhdojnë të marrin vendime në emër të shqiptarëve. Një postim në rrjetet sociale i kreut të Demokristjanëve Nart Ndoka i erdhi në ndihmë për t'u kundërpërgjigjur deklaratës së bërë nga Rama për propozimet e reformës zgjedhore. E mori përgjigjen nga zoti Ndoka. Tren rangall, i tha, apo jo. Mbush me kriminal dhe oligark, vetëm njerëz nuk ka brenda. Treni dal nga shinat. Kush përfaqëson popullin? Për Lulzim Bashën, ky është një shans i fundit edhe për socialistët për të kontribuar për daljen e vendit nga kriza, në adresë të cilëve ka bërë jo pak thirrje ditët e fundit. 9 kërkesat e Bundestagut për Shqipërinë, sipas të ministrit gjerman për Europën, nuk janë kushte. Në një intervistë për Deutsche Welle, ai thotë se reformat janë përgjegjësi e qeverisë, por sipas tij, edhe opozita nuk duhet të bllokojë procesat. Ministri gjerman për Europën Mikhael Roth thot në një intervistë për Deutsche Welle se kërkesat e miratuara nga Bundestagu për Shqipërinë nuk janë kushte. Bundestagu gjerman nuk mund të formulojë kushte. Kushtëzimi vjen nga Komisioni Bashkimit Europian pas konsultimit me të gjithë shtetet anëtare dhe nuk mund të ketë rregulla speciale, por nga këndvështrimi i Bundestagut janë me rëndësi si kompletimi me numrin e duhur të gjyqtarëve i gjykatave më të larta, ashtu edhe ligji i ri zgjedhor. Roth veçon reformën zgjedhore për të cilën thotë se kanë përgjegjësi të dyja palët, duke apeluar që opozitat mos bëhet blokadë. Reforma zgjedhore ka kohë që është në diskutim. Këtu ka përgjegjësi jo vetëm qeveria, por natyrisht edhe opozita. Edhe opozita tani duhet hapet dhe të ketë një qëndrim konstruktiv. Ajo nuk duhet të verë blokada. Mund të shpresojë vetëm se përkundër klimës shumë të elmuar dhe të polarizuar në Shqipëri, të gjitha partitë, përfshirë edhe opozitën, tani do të jenë të gatshme të marrin një qëndrim konstruktiv. Ne kemi nevojë për një proces gjithëpërfshirës, kemi nevojë për kompromise, në mënyrë që projekti i antarësimit në Bashkimin Europian të mos dështojë. Ministri gjerman thotë se tashmë Gjermania është shprehur qartë për çeljen e bisedimeve të antarësimit për Shqipërinë, ndërsa pranon skepticizmin e disa vendeve si Franca. Shumë vende anëtare të Bashkimit Europian janë të zhgënjyera, nuk po ecet përpara as në aspektin social dhe as në aspektin ekonomik. Sukseset sociale dhe ekonomike mungojnë. Her pas here ka ende mungesë të kulturës demokratike. Roth është optimist për një vendim pozitiv në Këshillin Evropian që mblidhet në 17 tetor, ndërsa thotë se për Shqipërinë nuk do të ketë një procedurë pranimi të klasit të dytë.
Holanda ndërkohë vion të jetë skeptike për hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kryeministri i këtij vendi, Mark Rute, thotë se qeveria e tij ende nuk ka marrë një vendim për këtë çështje, për të cilën fillimisht do të konsultohet me partnerët evropian. Holanda vion të mbetet skeptike për hapjen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Europian për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kryeministri holandez Mark Rute bëri të ditur se qeveria e tij ende nuk ka marrë një vendim nëse do të mbështesë hapjen e negociatave për dy vendet në samitin e liderëve të 15 dhe 16 tetorit. Për sa i përket Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, ne jemi akoma të shqetësuar ashtu si edhe disa shtete të tjera. Të shqetësuar jemi më shumë për Shqipërinë se sa për Maqedoninë e Veriut. Pyesim veten se sa ka përparuar Shqipëria dhe do të këshillohemi për këtë çështje gjatë javëve në vijim me miq tanë europian. Jemi shumë të shqetësuar për mungesën e përparimit. Maqedonia e Veriut ka bërë më shumë se Shqipëria, por diskutimet do të vazhdojnë. Deklaratën e bëri në një konferencë për shtyp në Berlin me kancelaren Angela Merkel, mbështetësen kryesore të hapjes së negociatave për Shqipërinë, këmbgulja e cilës, siç pohoi edhe deputeti i CDU-CSU-s Christian Schmidt, bëri që grupet parlamentare të shumicës qeverisëse të ndryshojnë qëndrimin refuzues ndaj vendit tonë. Presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta, ka dhënë një intervistë për emisionin Opinion, në të cilën ka folur për zhvillimet e fundit në politikën shqiptare. Kreu i shtetit ka komentuar në detaje opinionin paraprakt të Komisionit Venecias, në të cilin thuhet se ai ka tejkaluar kompetencat me vendimin për anulimin e datës së zgjedhjeve të 30 qershorit. Presidenti ka folur gjithashtu edhe për marrëdhëniet e tij me kryeministrin Rama apo me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi. Intervista do të transmetohet në pjesën e parë të emisionit në orën 21, ndërsa në pjesën e dytë ajo do të komentohet nga një panel gazetarësh të ftuar në studio. Ish ministri i Brendshëm Saimir Tahiri ka ankimuar sot në gjykatën e apelit të krimeve të rënda vendimin e shkallës së parë që e shpalli atë fajtor për shpërdorim detyre. Ndërkohë pritet që edhe prokuroria të ankimojë vendimin që rrëzoi të gjitha akuzat e ngritura për ish ministrin. Ish-ministri i Brendshëm Saimir Tahiri ka ankimuar vendimin e gjykatës së krimeve të rënda që e shpalli fajtor për shpërdorim detyre. Para ditën e të njëjtës, përmes avokatëve të tij mbrojtës, Tahiri ka depozituar kërkesën në gjykatën e apelit të krimeve të rënda, një ditë para se të përfundonte afati prej 15 ditësh nga dhënia e vendimit. Ish-ministri e kishte paralajmëruar ankimimin pasi e konsideroi vendimin e gjykatës absurd dhe qesharak. Më 19 shtator gjykata e dënoi Tahirin me 3 vjet shërbim prove për akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërsa rrëzoi akuzat e tjera të ngritura nga prokuroria për trafik ndërkombëtar të drogës, pjesëmarrje në një grup të strukturuar kriminal dhe veprime të kryera në kuadër të këtij grupi. Një ditë më parë dhe ish drejtuesi i policisë së Vlorës Jael Çela, i bashkëpandehur me Tahirin, e ankimoi vendimin e gjykatës që e dënoi me 3 vite burg. Çela vazhdon të jetë në arrati. Pritet që edhe prokuroria të ankimojë vendimin e shkallës së parë që rrëzoi të gjitha akuzat e ngritura për ish-ministrin. Blendi Teta, i arrestuari i vetëm për vrasjen e Santiago Malkos, do të hetohet për vrasje me paramendim. Ai fillimisht u arrestua për mos kallëzim krimi, por hetimet më pas kanë zbuluar se ai jo vetëm që ka qenë prezent në ngjarje, por edhe aktiv. Hetimet për vrasjen e ish-policit Santiago Malko kanë marrë një tjetër rrjedh. Blendi Teta, personi i vetëm i arrestuar për mos kallëzim krimi, do të hetohet për akuzën e vrasjes me paramendim. Prokuroria ka ndryshuar akuzën pasi ka gjetur prova që sipas saj implikojnë atë si pjesëmarrës aktiv në krim. Sipas hetimeve ka rezultuar se 38 vjeçari Teta shfaqet në kamerat e sigurisë pak minuta pas vrasjes së Malkos, ndryshe nga sa deklaroi në momentet e para, ku tha se ishte larguar pa u kryer krimi. Sipas prokurorisë, Teta ka pasur për detyrë vëzhgimin e Santiago Malkos dhe të zhdukte provat nga vendngjarja. Në kërkim për këtë ngjarje janë edhe 8 persona të tjerë, vëllezërit Leonard dhe Eliz Duka, Fatmir Hyseni, Gjoni Nica, Oltian Loka, Ilir Selmani, Aleksandr Maxhaku dhe Edritana Gaj. Hetimi tashmë është marrë në dorë nga prokuroria e krimeve të rënda, pasi këta persona dyshohet se janë pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Ekzekutimi i Santiago Malkos ndodhi mbrëmjen e 27 gushtit në rrugën Xhanfize Keko në kryeqytet dhe shkak dyshohet se janë bërë konfliktet e vjetra të viktimës me këta persona, por nuk përjashtohet edhe prishja e pazareve të drogës. Familjarët e 40 vjeçarit Besnik Hida, i ekzekutuar 2 ditë më parë në qytetin e Lushnjës, thonë se vrasja ka të bëjë me vrasjen e nipit të tij 2 vite më parë në Pok të qytet. Ata thonë se i njohin dhe e din kush janë autorët e krimit dhe se presin drejtësi. Ky është Fatus Latifi, kunati 40 vjeçarit Besnik Hida, i ekzekutuar në mënyrë mafioze mëngjesin e së martës në qytetin e Lushnjës.
dhe babai i Saimir Tahirit, i vrarë 2 vjet më parë në këtë qytet. Në të parën intervistë pas ngjarjes ai mbështet pistën kryesore ku janë përqendruar hetimet se të dyja vrasjet lidhen me njëra tjetrën. Mendoj se edhe për kunatin tim janë po i njëjti grup personash që më kanë bërë djalin mua. Mohon që familja e tij të jetë pjesë e grupeve kriminale apo që të jetë përfshirë në trafiqe të palishme. Motivet e vrasjes së kunatit të tij Latifi i shpjegon në këtë mënyrë. Arsyeja ai ishte daja i djalit. Ata janë shprehur që kur bën goditjen sapo ka filluar, që kur bën masakrën e parë, sapo ka filluar. Dhe që ka filluar do dali deri në fund. Fatos Latifin e gjetën pas vizitës në Varreza dhe në gjendje të rënduar emocionale. Ai thosë se tashmë nuk i friksohet asgjëje. Unë nuk i tremem asnjërit, as kujt, se unë ça kisha për të humën, i kam humën, kështu që nuk kam më gjë për të humën. Unë i humër jam nga të gjitha. Një apel e ka për drejtësinë. Kam kërkuar drejtësi, por drejtësia ka mbaruar. Kunati 40 vjeçari të vrarë thotë se i di autorët e krimit, por nuk mund të flasë me emra. Policia dyshon se 34 vjeçari Eri Zefi, i gjetur i pajet një ditë më parë pranë rrugës së Kombit në Mirdit, u mor peng dhe më pas u ekzekutua me një plumb në kokë. Trupi i 34 vjeçarit u gjet nga kalimtar të rastit. Policia po heton mbi pistën e hakmarrjes pasi vëllai i viktimës, Ndue Zefi, vrau më 24 shkurt në Durrës fqinjin. Për këtë krim ai po vuan dënimin në burg. Një moshuar ndërkohë ka humbur jetën pasi autobusi me të cilin po udhëtonte u godit nga një trailer në aksin Librazh-Qafthan. Viktima është Resmie Hyska, 82 vjeçe, ndërsa të plagosura kanë mbetur 2 gra të tjera, 63 dhe 44 vjeç. Sipas informacioneve paraprake, autobusi është goditur nga traileri i kompanisë private Spy Kepëk në kthesën e Murashit pranë Librazhdit. 2 të plagosurat janë dërguar në spital dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Kthesa ku ndodhi aksidenti është një vend i rrezikshëm ku ka ndodhur shpesh aksidente. Qeveria ka shkurtuar me akt normativ buxhetin e shtetit, janë hequr $30 milion nga buxheti qendror, ndërkohë që në po këtë shifër janë parashikuar edhe shkurtime për mbledhjen e taksave. Qeveria shkurton me $30 milion buxhetin e pushtetit qendror për vitin 2019. Një ditë më parë, Këshilli i Ministrave ka miratuar aktin normativ, i cili po ashtu rishikon me ulje edhe të ardhurat që do të vinë nga tatimet e taksat. Janë $30 milion më pak që parashikohet të vinë nga taksat, ku peshën kryesore kanë parashikimet me ulje në mbledhjen e tatimit mbi vlerën e shtuar dhe sigurimeve shoqërore. Ndërsa po ashtu në rënje parashikohen dhe të ardhurat jo tatimore, të cilat mblidhen kryesisht nga tarifat dhe gjobat. Në zërin e shpenzimeve, qeveria ka vendosur që të shtoj fondin rezerv të buxhetit të shtetit, si dhe të rishpëndaj disa projekte dhe programe në pjesën e investimeve publike. Nga ndryshimi i buxhetit, përfituesi më i madh rezulton të jetë pushteti vendor. Për bashkitë janë shtuar $40 milion, të cilat do të përballohen nga të ardhurat e shtuara, që pritet të sigurojnë nga taksat vendore. Së fundi pushteti vendor ka nisur të virë taksën e re të banesave dhe disa tarifat të shtuara sa i përket rentës minerare. Deri në fund të muajit gusht të ardhurat nga TVSH nuk arritën të mblidhen në masën $13 milion krahasuar me planin, ndërsa në rënje rezultuan edhe akcizat dhe taksat kombëtare. Nga ana tjetër, në 6 muajt e parë të vitit, ngadalësim ka shfaqur edhe rritje ekonomike. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Gjatë fushatës elektorale në Kosovë janë konstatuar shkelje të kodit zgjedhor, veçanërisht keqpërdorimi i fëmijëve, ndërkohë që një ish deputet po hetohet penalisht pasi u ka kërkuar punonjësve të biznesit të tij të votojnë për një subjekt caktuar politik. Blerta Dalloshi Berisha raporton nga Prishtina.
Ka mbetur edhe një ditë deri në përfundimin e fushatës zgjedhore. Me të afruar data e zgjedhjeve janë shtuar aktivitetet zgjedhore të partive politike, ndërsa gjuha e tyre është shpërsuar. As kjo fushat nuk ka kaluar pa shkelje të rregullave zgjedhore. Deri më tash paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka shqiptuar dënime për partitë politike që nuk kanë respektuar këto rregulla. Shuma e përgjithshme e këtyre dënimeve është 150.000 euro. Deri më tani janë gjobitur kryesisht subjekte më të mëdha politike. Partia Demokratike është gjobitur me 52.900 euro, Lira Demokratike me 32.700 euro, koalicioni AK-PSD është gjobitur me 28.800 euro, lista serbe me 31.600 euro. Në këtë fushat janë paraqitur 104 ankesa. Këto ankesa i kanë paraqitur më tepër se gjysmën i kanë paraqitur BIRNi edhe KDI-ja. Ndërkohë prokuroria themelore në Prishtinë ka nisur hetimet ndaj ish-deputetit Ramiz Kelmendi pas deklaratave të tij se ka kërkuar votat për një subjekt të caktuar politik nga të punësuarit në kompaninë e tij. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Kosovë do të mbahen këtë të diel. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Kryeministri britanik Boris Johnson ka parashtruar në parlament propozimet për ndryshimin e marrëveshjes me Bashkimin Europian. Ai ka propozuar që të vendosen kontrolle të lehta me ishullin e Irlandës dhe jo lëvizje të lirë, siç këmbgulte paraardhësja e tij, Theresa May. Kryeministri britanik Boris Johnson shpalosi përpara parlamentit propozimet e reja për marrëveshjen me Brukselin. Dallimi kryesor me marrëveshjen e mëparshme është tek kufiri shumë përfolur në ishullin e Irlandës. Johnson propozon që në vend të një zone të lëvizjes së lirë mes Republikës së Irlandës dhe Irlandës së Veriut, të vendosen kontrolle kufitare që tregojnë qartë sovranitetin e Britanisë së Madhe ndaj Veriut. Megjithatë, kontrollet do të jenë të lehta dhe nuk do të kryhen nga doganierët, por nga skanerët. Marrëveshja e mëparshme krijonte një ngërç të përhershëm më tepër se sa një përparim. Ne jemi përpjekur të ngrem një urë për të kapërcyer errësirën, për të njohur atë që nuk po njihet. Lideri i opozitës laboriste i quajti propozimet e kryeministrit jo realiste. Propozimet nuk janë realiste, janë të dëmshme dhe kryeministri e di mirë që do të refuzohen nga Brukseli, nga parlamenti këtu dhe nga i gjithë populli. Kreu në largimi i Komisionit Europian Jean-Claude Juncker tha se propozimet e reja përbëjnë përparim pozitiv, por disa prej ideve sipas tij ishin problematike. Propozimet do t'i parashtrohen liderëve europian në samitin e Brukselit më 17 tetor. 4 policë kanë mbetur të vrarë, ndërkohë një tjetër i plagosur pas një sulmi me thika në selin qendrore të policisë në Paris. Një person i panjohur hyri në ambientet e drejtorisë së policisë dhe sulmoi me thika policët e pranishëm. Ai u qellua më pas për vdekje nga efektivët e tjerë që ndodheshin brenda në ndërtesë. Motivet e ngjarjes janë ende të paqarta, ndërsa hetuesit nuk përjashtojnë mundësinë e një sulmi terrorist. Qeveria skoceze ka paraqitur në parlamentin rajonal një ligj i cili penalizon të gjithë prindrit që godasin fëmijët e tyre me shuplak dhe nëse ky ligj miratohet, parashikohet që dhuna qoftë ajo më e lehta ndaj fëmijëve të kthehet në vepër penale. Prindrit në Skoci nuk do të lejohet t'i godasin fëmijët me shuplak kur bëjnë gabime. Kushdo që konstatohet do të përballet me akuza penale. Ligjëri është hartuar nga qeveria rajonale e Skocisë dhe pritet të dërgohet së shpejti për votim në parlament. Skocia mund bëhet kështu vendi i parë në Mbretërinë e Bashkuar që nuk do të lejojë asnjë formë dhune fizike ndaj të miturve. Ligjet aktuale lejojnë një nivel të lehtë dhe të justifikueshëm të ushtrimit të dhunës ndaj fëmijëve nën 16 vjeç nga prindrit, sikurse është shuplaka. Kundërshtarët e këtij ligji thonë se ndryshimet janë të panevojshme dhe sipas tyre nuk do të sjellin asnjë rezultat për të shpëtuar të miturit nga dhuna, madje do t'i bëjë rastet më pak të identifikueshme. Ata thonë se qeveria duhet të investojë më tepër tek punonjësit social dhe shërbime të tjera për të identifikuar dhe trajtuar rastet e dhunës. Studimet tregojnë se deri 80% e prindërve në Britaninë e Madhe ushtrojnë dhunë ndaj të miturve. Suedia është vendi i parë në botë që ndaloi me ligj çdo formë dhune ndaj tyre në vitin 1979, ndërsa sot lista e këtyre vendeve ka arritur në 57. Ndërshkrime dhe analiza të reja të Mitat Frashërit vijnë për lexuesin me rastin e 70 vjetorit të tij të vdekjes.
Në 70 vjetorin e vdekjes së publicistit, shkrimtarit e politikanit Mikhael Roth, një përmbledhje dorëshkrimeve të tij vjen për lexuesin nga Instituti i Studimeve Historike Lumos Këndo. Monumentale e cilësojnë studiuesit këtë vëllim të katërt të veprës së Mikhael Rothit, e një krijimtari për të njohur veten dhe botën. Përmbledh gjithë përshtypjet e udhëtimit në tërë hapësirën etnike shqiptare, që nga Stambolli, pastaj udhëtimin e tij nëpër Ballkan, ku takohet me bashkëkombësit e vet dhe ata e zgjedhën dhe si delegat në Kongresin e Vlorës. Për studiuesit, kjo vepër medituese e pasur me analiza filozofike tregon përpjekjen e Mikhael Rothit për të zgjuar ndërgjegjjen e shqiptarëve për liri. Ky vëllim i shtohet fondit të pasur në arkivin shtetëror. Fondi përben nga 225 dosje, njësi ruajtje dhe me mbi 10.000 flet. Materiali është në gjuhën shqipe, italiane, angleze, franceze, gjermane, osmane dhe tjera. Ky fond porositet dhe shërbet elektronikisht nga çdo vend i botës. Instituti i Studimeve Lumos Këndo po përgatitet dhe vëllimin e 5 të veprës së Mikhael Rothit, të përbërë nga fotografi dhe citate të publicistit. Më herët, personalitete të ndryshme kryen homazhe në memorialin e tij në kodrat e liçenit. Mbyllja e javës së modës në Paris ka dhënë ide të qarta se çfarë do të veshim në verën e ardhshme, do të mbizotrojnë ngjyrat e forta, por veçanërisht jeshilja. Se çfarë do të veshim gjatë verës së ardhshme, përgjigjet u dhanë nga stilistët që prezantuan koleksionet e tyre në New York, Londër, Milano dhe Paris. Zhurmë dhe ngjyra, shumë dizajn, kuadrate, abstrakt, fantazi e lirë dhe shumë ngjyra të forta. Mariel Bobo, drejtoreshe modës në revistën Essence, thotë se jeshilja do të jetë ngjyra e sezonit. Trendi më i madh që unë pash në thuajse të gjitha sfilatat ishte rikthimi i jeshilës. Mendoj se do të jetë ngjyra e sezonit dhe jam shumë e lumtur për këtë. Ajo që ra në sy në Londër ishte përdorimi i pendëve, detaj vendosur veçanërisht në fustane. Kurse Milano do të mbahet mend për stilin e xhunglës dhe sfilimin e Jennifer Lopez me fustanin ikon. Natyra dominoi edhe në Paris, jo vetëm me veshje, por edhe me dekorin e ambienteve ku zhvilloheshin sfilatat. Dhe këtu kemi mbërritur në fund, faleminderit që na ndoqët.